sonte është nata 3 e spektaklit Big Brother. Gresa Anita është në anën tjetër të studiove tona dhe na tregon nëse dhe mund të na zbuloj diçka se çfarë mund të ndjekim sonte. Po, përshëndetje Orhan për ju në studio dhe për të gjithë shikuesit e Klan Kosovës. Në fakt keni shumë gjëra interesante për t'i parë dhe për t'i dëgjuar sonte në prajmin e radhës, me qenë se shumë zhvillime dramatike pritet të ndodhin sonte. Fillimisht do të jetë rikthimi i shkurtës në shtëpi dhe do ta shohim se si do ta presin në fakt banorët e shtëpisë, me qenë se ata nuk ja kanë idenë se e njëjta kishte qenë shumë pranë tyre dhe të njëjtë menduan se ajo ishte larguar nga shtëpia dhe mbetet të shihet se si do ta presin rikthimin e saj. Gjithashtu edhe sonte vëllai i madh ka përgatitur një befasi shumë të këndshme për një nga banorët simpatik, le të themi, të shtëpisë. Ndërkaq sonte për herë të parë do t'i kemi edhe nominime, gjë e cila do ta bëj garen akoma më të fortë dhe më të tensionuar, me qenë se kemi parë se gara vetë se ka filluar të bëhet më e nxehtë dita e ditës. Gjithashtu do të diskutohen edhe romancat e para apo shkëndijët e para të dashurisë, le të themi, ndërmjet Edit dhe Dolçës, me qenë se kemi qenë dëshmitar se dyshja nuk i ka kursyer, le të themi, të shprehin dashurinë ndaj njëri tjetrit dhe patjetër se një vëmendje e madhe do t'i jepet edhe faktit se apo krijohet apo në fakt është krijuar tashmë një çift i ri brenda shtëpisë më të famshme në vend, si dhe pritet të ketë hyrje apo dalje të reja. Këtë gjë nuk mund t'ua tregoj, me qenë se mbetet ta shihni vetë ju shikues të dashur sonte në prajmin që nis nga ora 21. Andaj si zakonisht qëndroni para ekranit sepse keni shumë çka për të parë dhe për të dëgjuar. Faleminderit për këtë paraqitje.